Bismillahirrahmanirrahim. Përmendet se një tregtar nuk kishte punë sa duhet, nuk arrinte me fitu, biznesi i tij vetëm binte të poshtë. Edhe shkoi një herë ju anku një ditë një shokut vet. Tha se di që me bas jam mire kështu më radhë. A i tha, të këshilloj me janis me falë namazin e sabahit në xhami. Muhabet. Ama ngoj. Janisi me falë sabahin në xhami, kur kaloj një javë, e takoj shokun e vetë, i tha nalo. Tha Allah që përbleft për këshillën që ma ke dhanë, edhe pse në fillim nuk mu do ke arsyeshme, por thot, kam ndryshu prej asoj dite, qatë shumë ka ndryshu gjende jame sa, thot edhe unë jem të habit me vetën teme. Thot, jo se kom fillu tash mu bo milioner, por thot, si kur mu ka shtu bereqeti në kohë, edhe në punë, thot, prej masabajt po bëj qaq punë për mërana 2 ore, sa nuk mundën me ba, nuk për para s'kam ba tanë ditën. Po i thot shoku i vetë, kush e nis ditën me nënshtrim ndaj Allahit, Allahu ka mja nënshtru pjesën tjetër të ditës ati. Kush e nis ditën me bereqet, me shkuarje në xhami për të falë sabahin, Allahu i lartësuar qatë ditë ka mja ba në disponim, ka mja vun disponim ti, pro ati. Pra, namazi sabahit, sidomos në xhami, keni kujdes, kush ka mundësi në xhami, nuk është thjesht veç me kry një obligim, por është me i dhanë vetës me kuptu, dhe Allahut praktikisht me a vërtetu të edhe pse Zoti e di zemrën tonë, në jetën tonë, se o Allah, unë nuk du veç me kry një obligim, unë du ty me të knaqë, se unë knaqëm kur vi edhe nisi bismillah ditën tame në sabah, hala pale dili, me Allahu Ekber, me nënshtrim dhe Allahut i përgjigjem hajale salah, hajale felah. Paramendar. Njerëzit qohën në ora 5, në ora 6 me shku me biznes. Besimtari qohët në ora 5, në ora 6 me falë sabahin. Ata qohën për me fitu 10 euro, 20 euro, 100 euro, 1000 euro, s'ka problem. Besimtari qohët se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thanë, rak'atay salat al-fajr khayrun min ad-dunya wa ma fiha. 2 rekate të sunet të sabahit janë më khajr se dunjaja dhe çka ka kretën ta. A din çfarë fitimi të jetë të pas? A mund është me kuptu se në një prej aty në analizave që flitet për njërin më të pasur në glob për momentin që është pronari i Teslas, së du të përmendi emra, është se a i mrena ditës ndikon ndëgjoha një statistik 14 milion dolari fiton mrena ditës. 4 majtë, që ditën njerëzit, habi, jo bre, mësu abet. Po ti fiton mrena ditës sevap që e falë sabahin, vetë sunetin e sabahit, fiton mirësi, khajr, sa kret bota dhe qka kanë ta. Ska miliarda në botë të cilët mundën me krasu vlerën e dunjase qka kanë ta. Ti që e falë, ku është farzi? Allahu Gjeleshanu ka përmend Kur'an se namazi i mëngjesit i sabajt është i dëshmum, leximi i Kuranit është i dëshmum nga melaqet. Namaz sabajt takon melaqet e natës edhe ditës, edhe natës shkrujnë aty se e lam të falë, këto ditës thojnë shkrujnë aty që e gjetëm të falë, që i bje dëman këto e nis shkrimin e melaqeve, e gjetëm të falë, e përfundon, prape shkrujnë e gjetëm të falë, dhe më thonë e nis me namaz, e përfundani me namaz. Ato tjerat prapë kur ta marrin detyrën e nis me namaz, e përfundon me namaz. A di që dhe më thonë kjo? Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë kush e fal namazin e sabahit, ai është në mbrojtje, në përgjithësinë e Allahut. Të ka marrë Zoti ty përsipër, ty të ka marrë Zoti, ty ato të rujt Zoti. Ti je në përgjithësinë e Allahut. Ti s'ki nevojë as për truproj. Ti s'ki nevojë as për njëri që të mbron trun. Për kur gjë s'ki nevojë çat ditë. Ama ti e ke nisë lillah për Allah. Asesin njerëzit e dunjas, ata të cilët
japin vlerën dunjas ma shumë se që ka duhet, mos t'jenë më ambicios se sa ti. Pra mendo ata qohë në ora 4-2 orë me esë në udhtim, sidomos në për Evropë, në për kolona, tjere me shku me punu. Për çka në baushtell me punu? Me respektin për çdo punë që bëjnë Allah shpërblet për dhe se janë punë halal. Ama ata nëse nuk falen edhe thonë s'kemi vaksin apo duhet me shku në punë, si është e mundur ai me konë më ambicios se sa ti? O musliman, nëse dënë me këqyrë muslimat hakikat, të vërtet, isha namaz sabahit. Adin që tek ata cilët njeri du nëse guzoj me thonë me majtë mëtë, se veç të Allah du të me majtë mëtë. Me thonë që të kry një punë janë qëta të sabahit. Qëta 5-6, 10, 20 sa kitë sabahit. Keni kujdes me namazin e sabahit. Nuk ka loj me këtë namaz. Bereqeti i ditës e sabah. Chelsea. I ditës e sabah. Ti flajnë dhe ndumajt më suqa me falë sabahin. Edhe më sojnë apo lyp bereqet. Jo, habibi jam, jo. Ska bereqet dita. Kujdes me namazin e sabahit. Wallahi me bëmi atë ditë vlerën. Thot për Amiri s.a.s. kishin marrë zhag. Komadorës. Zhagës. Deri në xhami. Me bëmi atë ditë vlerën. Sa se vapët jemi duke i humbë. E sa dhe me lëko. Në ka mundë. Allah në përmirësoft. Kujdes me namaz sabahit.